Berisha, ju këto ditë jeni artikuluar në publik për nisjen e protestave. Keni ndonjë plan konkret kur mund të nisin këto protesta? Unë jam i vonuar, shumë i vonuar në artikulimin tim, basi zemrat e njerëzve po zgjej. Revolta në shpirtin dhe zemrat e njerëzve po zgjejnë anë e kanë vendit. Dhe ja u kam thënë njërë, po ja u përsëris prapë. Lëvizjet janë shumë interesante. Nga një herë i udhëheqti, u prim. Herë të tjera të udhëheqin ato. Ja u themi ju që kërkesa për protest është universale sot. Universale. Dhe Partia Demokratike është evonuar. Pra e kemi, i kemi grupet, i kemi qytetarët, i kemi antarësinë, i kemi grupet e interesit, janë të gjithë para nesh. Dhe ne s'ka asnjë diskutim që do zbatojmë, do jemi në lartësinë e detyrimeve tona ndaj tyre.